Banorët e fshatit Prig në Korçë akuzojnë kryetarin e Partisë Demokratike të fshatit Gëzim Meçollari se për 8 vitesh ka bllokuar rrugën për 30 familje. Gjurmët e saj tashmë kanë humbur pasi ajo është kthyer në tokë bujqësore. Jam ankuar këtu rreth 8 vjet që kërkoj rrugën time. Është bllokuar nga këtu kam marrë gjithë në hipotekë, ja ku është dhe rruga më ardhë siç e shihni. Është bllokuar kjo rrugë nga këtu në shtëpia time. Dhe gjithë është bllokuar rreth 100 metra. Dhe nuk kam ku kaloj. Jam ankuar në kryetari i komunës, ka dërguar dhe sot po nesër me mashtrimet e tij. E hapën prapë rrugën për 3 ditë, kam hedhur 350 lekë çakull. Ka 8-9 vit po. Synë as makina as gjë, nga do kalojmë neve. Du dal nishan dhe ma tanë për arat që dvish në shpi. S'kemi nga të kalojmë me synë as makina as gjë i që, zdo gjë e vekra. Komuna i gjinjej, në vetë dovim sot, dovim nesër, ka një muaj gjysëm, dy muaj vim për të nasilu për dalë. Rruga për të cilën banorët ankohen se është bllokuar ekziston në hartat e hipotekës, por paradoksalisht nuk është mundësuar rihapja saj, edhe pse një gjë e tillë është kërkuar si nga banorët, ashtu edhe nga prefektura. Siç mund të shihet, edhe rruga e cila u tregua në hartë, në fund të saj është vendosur edhe një portë e cila ka bllokuar kalimin e gjitha familjeve, është një gjatësi për gati 100 metra rrugë e cila lidh 30 familje me pjesën hyrëse të fshatit. Për këtë arsye, këta banorë duhet të qarkullojnë rreth 20 minuta në këmbë në pjesën e sipërme rreth kodrës për të shkuar në banesat e tyre. Askush nga komuna, sidomos kryetari i komunës Naumujo, nuk ka dënjuar tërvizas gishtin e vogël për të sqaruar gjithë të ngërç.